Kryetari Bashkisë së Tiranës Serion Velia e reagoi për arrestimin e ish drejtorëve, ai vlersoi punën e tyre për kryeqytetin, por tha se drejtësia duhet të bëjë punën. Velia e theksoi se ai vet nuk ka përdorur kurrë firmën për përfitime personale. Kryeministri Edi Rama ka përforcuar deklaratën e Veliajt për arrestimet nga SPAK, ai theksoi se mbështetja ndaj kësaj strukture nuk është propagandë, por një vullnet i hekur politik. Ai ka nxitur prokurorët që të mos kursejnë askënd majtas dhe djathtas. Regjistrohet tjetër rekordi i numrit të turistëve në Shqipëri, 1.7 milion vizitorë erdhën në 3 muajt e parë të vitit. Rama thotë se duhet t'i përgjigjen me standarde të larta shërbimesh. Temperaturat e larta të kësaj të shtune kanë mbushur zonat bregdetare të vendit me pushues të shumtë vendas dhe të ardhur. Turistët vlerësojnë bukuritë dhe pastërtinë. Ekstradohet nga Korea e Jugut Ervin Shahini, i dënuar me burgim të përjetshëm nga gjykata e Tiranës. Ai akuzohet se në vitin 1995 ka vrarë një taksist dhe ka plagosur 4 të tjerë, ndërsa u arratis nga Shqipëria gjatë trazirave të vitit 97. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në gjendje të lartë gatishmërie pas paralajmërimit për një sulm të mundshëm iranian. Kjo situatë vjen si kundërpërgjigje ndaj sulmit ajror të Izraelit ndaj ambasadës iraniane në Siri.